Përshëndetje njerëz, sot kom vendos mas lojës që e këqyra Spanjë, Kosovë, kom vendos me bo një video shumë interesant diçka për YouTube, kështu që shkoj me një vlog të qartë. Diçka rrëtë soj videos është që ku me ndu një mshelë sytë edhe me logik tash, për shembol me logik mi morë qelësat e derës edhe pej një venit me shku në të qaja derë ku janë qelësat e asoj derës edhe mi në gjitë në derë. Njerëz, kjo është një video që kam e konë shumë e fort me sa e shore s'ka bo as një youtuber, as një tiktoker, as kurgjë se ka bo këtë video. Ku me ndus me një shami, po që kam e bo me atë shami? Kena me po mas pak vështë që pak të relaksu në dhejtë sa të shti trunën në funksion, kështë që ju rëj shqipkin këndë shumë edhe kërejt ata që shkojmë këtë video me bo like video në njëre, ndoshem ju pru dërësia tjera. Bëjmë pak muzikë. Mëndë në shqipkin dhe kështë njerë që shkojmë atë, do në pak së në pak relaxin, në borë me morë ajë pasër e se vinë për tru. E, njerë, që ta që e sa ka në konë befasit kësoj dhere. Ka më që ditë dhe nga dhera, kjo është një dritë, a në shpak të dritë me vostër. Që i kom papu që të rëzinoj, që i kom le dyja, no? Gjitha natë, e shme ndojnë me mora e pasër, më kënojnës njëri. Kështu që më së mëngu fjallë të ogët, që së këmë vakë, ma mirë më mëngu qëtësin e Zotit. Kështu që gjithë shka okej, ona mirë të këvakë, me në vetë. Kështu që to, dhe me thonë bëj, ushte me bëj. Në gjitha video që e bëj, marë imaginatën për i shtrujt. Në më thonë, relax, i dalë qëtë janë, shkru në gjithë që kam njënë menë. Kështu që njerës shkujnë para nësë mësë të hupën ko, shkujnë të bëjnë video në e qartë, që kam e kam me qartë apikive. Do më thonë, njerës këna me posë punë me që të qami. Këna me posë punë me që të qami, do më thonë. Ata që zbesuj mujnë e me provu vetë, shami, do më thonë që është gjithë shkat në regull, për shumë është shami, jo në furmë shamis, është shami. Qëto të më gjithë, atin që ma letë me qapota që të, kështu që du me thonë këtë të bëjsh, që është të në dy fesh. Edhe të bëjsh tash në katër, në gjash fesh, faktikisht, në gjash fesh. Edhe i qëtë qëto qëto, mëni me vërtëtu edhe vetë që s'ka shans me po. Kështu që unë e kam njëtë me bo një video shumë fort, shkullu. Njerës, dhe me thonë, në gjezu, ma? Ku, ku, se në kamë, në të më pa isha. U e në krytë e ma, se dhja për më isha me për të bu. Po, di shka, opa, ja ka ojtë në në vura vetën. Njerës, qëta janë qepësat që e di që kam gjerë. A, e kam datë kamerën, po? Kështu që do me pëmënë me qëta qelëca, shkujmë tash e vojmë 3 herë ose 4 herë sa herë dojnë. Ono, tash shkujmë e 3 herë, për shumë dhe thë në të lënë. Tash pa u pëko, shkujmë me gjithë derën. Ka me ka shumë shtyrë, po se dhja jëmë të gjitha dhe qezën që dhërë. Po, më stumë në po, shkojmë, a? E që për më shëjnë dherën, në faktë kështë të shëjnë. Hajde. Kamerëmana, i eksajde, di ka ma në zënë një pozitë matë mira. Kështu që njerës në mujtë me gjitha dherën pas fore, së kësha dojshë më shumë.
Spedia skujon. Shumë të këtë interesant. Në mundë në papërrejt në shka vëllime. Që të do përdo njëm të dhejra, ndrugë të mësa përshë të gjami. Që të është dhejra, që ku më përshirë dhe... A dhe të shumë më për... A dhe për gjojë. A je që asaj dhe këmë në mëna ka je. Nëse s'keni besim që e kom bo, kom mujt me pa ati shka. Merë në jo, kom qesë në sytë kretë si kom shtë ngushëm. Merë në edhe jo, do me thonë një shamini dhe shka, bëne që shësione. Edhe kështë në atërën është fake edhe amane me pa. Kështë që ju lutëna, ta bëni like këtë video, edhe subscribe që ta për trahje matë për mua dhe në vene. Kështë që e respekt për këtë krejt, njerës. Tchau.